numri aksidenteve vazhdon të jetë i lartë gjatë kohëve të fundit. Vetëm gjatë ditës së djeshme ka ndodhur 2 aksidente në qytetin e Lushnjës dhe një në Fier për shkak të rreshjeve të dendura gjatë ditës, por fatmirësisht pa viktima. 3 mjete janë përfshirë në një aksident në autostradën Rogozhin-Lushnjë në afërsi të fshatit Golem. Një mjet i Porsche ka përfunduar në kanalin përgjat autostradës, ndërsa ka shkaktuar dhe përplasje me mjetin tip Toyota dhe një tjetër mjet tip Benz. 3 të lënduar janë nisur drejt spitalit të Lushnjës, ku janë mjekuar nën kujdesin intensiv të mjekëve. Lagështia në rrugë dhe prezenca e ujit kanë qenë shkaktar të aksidentit të trefish, sipas burimeve nga policia. Po ashtu një aksident tjetër ka ndodhur në autostradën në dalje të fshatit Dushk, një foristrat ka dalë nga rruga dhe ka thyrë një shtyllë të tensionit të mesëm e cila furnizon me energji pompat e ujit që furnizon qytetin e Lushnjës. Gjithë zona ka mbetur pa energji elektrike, drejtuesja e mjetit ka humbur kontrollin për shkak të lagështisë në rrugë dhe pakujdesisë. Drejtuesja e mjetit dhe një shoqe e saj ka marrë lëndime të leta. Në vend ngjarje ka arritur uniforma blu për rrethanat e aksidentit dhe grupi avarive të OSHE-s për të risjellë energjinë tek pompat e ujit. Një aksident tjetër ka ndodhur gjithashtu në autostradën Levante-Pelen në vendin e quajtur Buzmadh. Dy furgon janë përplasur me njëri tjetrin dhe përpasoj janë lënduar disa pasagjerë. Sipas informacioneve paraprake, të lënduarit me dëmtime të leta janë dërguar menjëherë drejt Spitalit Rajonal Fier, ku ndodhen nën kujdesin e mjekëve. Mendohet se shkak është bërë lagështia në rrugë dhe pakujdesia.